Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Big Brother VIP 2 është më afër se kur dhe një gjë të tillë e konfirmoi vet Arbana Osmani pak ditë më parë. I gjithë stafi po punon për startuar spektaklin që ka rrëmbyer vëmendje dhe audiencë ndër vite, madje edhe gjatë periudhës që nuk transmetohet. Moderatorja ka ndarë ditën e sot me një foto nga pamja e brendshme e shtëpisë më të famshme dhe një tjetër foto me dy zarfe në duar. Restaurimi i shtëpisë ka filluar dhe me siguri shumë shpejt zbulohen edhe personazhet VIP që do t'i bashkohen kësaj shtëpie. Kujtojmë se pak ditë më parë një pyetësor me ndjekësit në Instagram, Arbana u pyet se kur do të filloj Big Brother VIP dhe përgjigja e saj ishte, më shpejt nga që mendoni.